serdę, tyle na link. Są te mieszkan per mi tutorial per mi instrumentale që më ka pëlqyer shumë. Lil Nas X Old Town Road. Edhe fillojmë shpejt. Kjo është sample number one. Sample number two. Edhe sample number three. Është më ritmike. Për këto sample mundet të shkarikoni versionin original të këngës, që është Ghost 34. Gjeni YouTube, shkarikojeni, edhe nga tje preni këto tre pjesët. Thjesht shkojmë ke pjesa më interesante, edhe ju tregoj si e kam bërë unë. Këtu është pjesa hi-hat, pjesa me hi-hat. Versione AI, do you pretend like, subscribe and share.